Zyrt e uta, si e përjeton, si e çfarë ndjesie të jep 7 marsi, 32 vjet pasi keni dalë në pension? Po, gjithmonë kur vjen 7 marsi, bile disa ditë përpara e ndjej atë ardhmën e 7 marsit, edhe e pres me qef. E kujtoj ditët e shkollës, nxënësit e mi që kam kalu me radhë dhe festën që bonim ditën e 7 marsit, gëzimin e nxënësve. E festonim në shkollë, na vinin edhe në shtëpi, biles e prisin edhe pleqt tonë të shtëpisë, vjerri, vjera me gëzim, kishin qef kur vinin fëmijët, thonin si të cicërojnë zojqët në për shtëpi. Atë respektin që tregonin nxënësit për ne, ndjenim një farë knaqësie dhe ndjeshim krenare që ishim mësuese që merreshim me edukimin e fëmijëve. Dhe kujtoj me nostalgji atë kohë. Sa herë them, sa më ka marrë malli të jap një orë mësimi leximi. Më than, se rrinin nxënësit në gjoni me vëmendje, po dhe ne mësuesit brezi im e kanë dhënë me shumë shpirt mësimin. Tash im duket sikur ka ikur. Tani jeni gjyshe vet. Keni nipër edhe mbesa. Si e shikoni mësimin që jepet tani? E atë desha të them, nuk është ajo përgjegjshmëri, ajo ndërgjegje ke mësuesit. Jo këtë gjitha, nuk them, po ky brez i ri sikur nuk e ndjen atë përgjegjësinë që ndjenim ne. Ne i shihnim si fëmijë tan ato, nuk dilnim nga klasa po të mos e kishim mësuar nxënësi mësimin. E dinim që disa prindër nuk e ishin gjendje të mësonin dhe i mbanin pas orës mësimit, i mësonin mësimin aty ne. Pastaj i nxjerrim se e dinim që nesër do na vini të përgatitun. Kurse sot me sa dëgjoj nuk është kjo ndërgjegje, nuk është. Ne sa herë takohemi me shoqet e diskutojmë këtë dhe na shqetëson ky fakt që ka ikur ajo ndërgjegje. Ndoshta e mendojmë ne, ndoshta është ndryshe, se di. Se tash i çdo brez thot ne kemi qenë më mirë. Po, edhe mund të jetë mirë. I gjitha te, 4 meta, duhet më shumë përpjekje nga breziri i mësuesve, duhet. Zyrte Uta, më thuaj një episod veçantë që të zhgulitur thellë në memorien tënde. 32 vjet në arsim. Tash unë desha të theksoj edhe këtë. Mësuesët e ciklit të ulët duhet të jenë me pedagogjike. Ai me gjimnaz nuk është i aftë japi këtë cikli ullët, sa është ai me pedagogjike, se pedagogjika ta mamë për mësusë është. Me thanë, e merë në zasin nga e para, dherë ka e katërta, e qonë dherën të katërtën, po e ke atë programin, metodat që i ke mësu në pedagogjike, në gjimnasin ke mësu. Ta shi gjuha ka marë fund, gjuhën shqipe, po e shkrujnë gabim zansit, bëjnë gabimet, pse, se dhe mësusi ka fut barbarizma, i thoshim në dikur, fjalëve të huja. Jam put shumë fjalë të huja në fjalor kënxasit. Edhe për këte na vret ndërgjegja. Ta shqipër atë e që më pyte, bonim eskursione me nxasit. Edhe shpesh erin zirnim edhe ke kodra vilës. E urrinim në kam, po ato gëzonin, sidomos një qershori që bësh gjithmonë, vlon të kodra vilës nga nxënësit ke parkurinia që sot është mbaru edhe e kujtoj me nostalgji atë një qershor që festonim në atëhere me aktivitete, me programe, me të me thanë. Një gjo e rallë që sot nuk bëhet, si që është bëhet. Me nxënësit, kishin datë lindje, në u shkonim në shtëpi, po nga prisin me gëzim, prindët kishin gëzim të madhë kër i shkon të mësusja, na respektonin shumë, se dhe ne i respektonin shumë. Këto mund të kujtoj. Në cilat shkolla ke dhe në mësim? Kam qenë 11 vjetë në një vit në Baramcuri, 11 vjetë në Nakospiro, që sot është ajo Mazreku. Pasaj kam qenë 16 vjetë drejtorish ke shkolla Demreka. 16 vjetë. Cilit janë ata nxënës që të kanë shënjuar në jetë, me cilit vazhdojnë të ruash, mash kontakte? Takohem, më takojnë edhe me shumë madhë, po kam pas një Valbona Bisha,
kam pas Arla Tubini, kam pas nuk i kujtoj tash në moment, po kam pas nxënës shumë të mirë, sidomos një klas nga 5-ta ke 8-ta që i qova, 97% më dolin në fund në provime, me 8.9 mesatare i kisha, po unë i mësoja që nga 5-ta dhe pritjet e provimeve me radhë, derin të 8-ta, kështu që, po kanë qenë nxënës shumë të mirë, në përgjithësi nxënës të mirë. Edhe ju shumë faleminderit. Ju uroj gjithë mësuesit kudo që janë, edhe do të them edhe një gjë, le ta dëgjojnë këto të arsimit, që ne kuadrin e vjetër nuk na thërret njëri. Bëjnë aktivitetin për shtatë marsin, jo mësuesit, pas ne drejtuesit që kemi drejtu vitet tanë dhe kemi qenë ndër të dallum, jemi dallu, kemi marrë medalje në infrashrje, si aktivistët gruas kemi marrë. Nuk, sot nuk na kujton njëri dhe na vjen shumë keq. Mblidhemi me njëra tjetrën, po nga arsimi nes na kujton asnjë. Prandaj ju them që na kujtojnë. Gëzuar për shumë vjet. Faleminderit shumë, edhe ju për shumë vjet nesër 8 marsi. Faleminderit.